si ka mundësi që dikush në vitin 1956 ka shkuar në një zyrë noterie dhe ka përmendur që kam 1500 dylum tokë dhe ka lënë një testament. Sepse më sa di unë nuk kam lind në atë kohë, po më sa kam dëgjuar nga familjet e mia kulake, nuk kanë guxuar të përmendin që kam pronë. Jo më të shkojnë dhe të bëjnë një testament. Pastaj Fatmir Shpeza ka paraqitur edhe një dokument tjetër, një vërtetim të vitit 1997 që pretendon që ka marrë nga hipoteka Shkodrës. Disa ditë para se djegej arkiva e Shkodrës, që janë djegur gjithë dokumentat dhe ne nuk marrim dot më dokumenta nga aty, të asaj periudhe, sepse janë djegur. Në theshtatës. Po, në theshtatës ai pretendon që ka marrë, po ka bëj gabim ai se ka bërë falsifikim amator, se ka ngatruar vulën edhe pullën, ka vendosur pullën në mas vitit 2000 dhe vulën e ka vendosur 2016-s. Ka mos rakordim të elementeve të sigurisë. Të elementeve të sigurisë. Ka dhe gjë tjetër. Hipotekuesi që ka qenë në vitin 1995, 1996, 1997 në Shkodër, zoti Arben Selim Kopliku, një zotëri shumë i nderuar në Shkodër, i ka dhënë 2 herë vërtetime familje Prekmollës për certifikatën e pronësisë së pyllës së rjollës, ku janë të përfshira 13 fise nga rjolli. Po, e ka bërë prezente tek emisioni. Dhe ka Arben Selim Kopliku ka dëshmuar edhe në gjyq që po e mbaj mend këtë rastin sepse më ka bërë shumë përshtypje që ishin shumë bashkëpronar. Tani prokuria e Shkodrës e ka shumë thjesht të shkojë ta thrasi zotin Kopliku, ti thoj këtë letrën e ke firmosur ti, vetëm kaq të bëj. Po letra është e saktë ajo firma e tij? Nuk është firma e tij. Po e keni kërkuar vërtetim firme siç e kërkon? E kemi kërkuar prokurisë që të bëjë aktin e ekspertimit të dokumentit për ta nxjerrë se nuk është dokument origjinal.